Faleminderit. Kush ka me fitu? Ka si rrushë Rahovecit. Kush? Veç në Rahovec ka rrush edhe në dimër. Pas të shojmë një vara. Se, sikur shkojshim në shkollë, ata që janë ma të gjatë, ma ka fundi. Ju e dini që janë nda mbi 300 milion euro për subvencione e grante për rreth 120.000 fermer. Ne do të vazhdojmë me subvencione dhe grante dhe jemi të interesum që sa ma shumë ta kemi bukën tonë në sofrën tonë nga toka jonë. E Rahoveci është tejet i rëndësishëm për këtë gjë, sepse është një komunë uh, bujqësore me të gjitha llojet e kulturave. Ndoshta është komuna me ma së shumti lloje të kulturave që kultivohen uh, pikërisht në vendin tonë këtu në Rahovec. Uh, do të mbështesim familjet e dëshmorëve, invalidët e veteranët, se edhe këtu në Opteriush te vendi i Tonit edhe Micit, na duhet ta theksojmë që pjesën më të madhe të detyrës kombëtare, të punës politike, e kanë kry dëshmorët e kombit edhe martirët e Kosovës. Neve na ka mbet një pjesë ma e vogël e punës, po e rëndësishme. Përveç 1 miliard në prodhimtari, edhe 1 miliard për ushtri, meqenëse na duhet ta mbrojmë integritetin territorial, kufijtë e Kosovës, sovranitetin shtetëror, rendin edhe ligjin, paqen edhe sigurinë gjithandej. Brenga për momentin po e shoh unë në gjithë familjet, sidomos në Opterush, është brenga e rrymës. A bon opinionit t'ia sqarojsh pikët që ku është problemi thelbësor në rrymë? Problemet që janë me furnizim nuk janë të mungesës së energjisë, por janë të operatorit të transmisionit dhe shpërndarjes. Ju e dini që e kena trashëgu një problem para 2-13 vjetëve të privatizimit, ku distribucioni, shpërndarja dhe furnizimi janë shit për 26 milion euro. Po ashtu edhe te transmisioni e kemi një problem, edhe nganjëherë kabllot nuk po e bajnë energjinë elektrike që konsumohet. Pra nuk ka të bëjë me burime të pamjaftueshme, por me pamjaftueshmëri të rrjetit. Kjo është e para. E dyta, na i kemi 10 deri në 14 miliard ton linjit. Po veç vrejne me kujdes. 10 deri në 14 është dallim i madh. A i kemi 10 a 14? Nëse i pyet ekspertët, thojnë shifra të ndryshme prej 10 deri në 14. Kena me nda 50 milion euro në mandatin e ardhshëm, që me e bo një skanim të gjendjes së të gjitha burimeve natyrore të Kosovës. Na e dim për shembull çka kemi mbi tokë, çka kemi në sipërfaqe, po nuk e dim çka kemi nën tokë. Na duhet me bo një analizë të burimeve tona. Edhe me marrë vesh, a i kemi 10, a 12, a 14 miliard ton linjit. Edhe me këtë rast do ta bojmë gasifikimin e linjitit. Gasifikimin e linjitit mund ta bojmë me metoda moderne dhe në këtë mënyrë kena me pas situatën në të cilën deri në 30% të energjisë mujna me eksportu, vetëm 7% i bjen dikun me marrë import në periudha të caktume, po 30% kena mund me eksportu, por përfshi këtu edhe burimet e energjisë së ripërtrishme, edhe ngrohjen përmes kogjenerimit. E kena uh, modernizu termocentralin Kosova B, njësinë 2, ja kena shtu 35 MW, për herë të parë është bo investimi ma i madh 58 milion euro, me mjete vetanake të KEK-ut, prej fitimeve që ka pas, edhe ju ka shtu jetëgjatësia. Do të vazhdojmë me modernizim termocentralit Kosova B, Do ta bojmë rehabilitimin e termocentralit Kosova A, me ç'rast ky rehabilitim ka me i sjell edhe nja 200 megavat termal për kogjenerim për ngrohje. Mandati i ardhshëm do të jetë mandat i digave, i hekurudhave edhe i kapaciteteve energjetike me prioritet do të merrem me këtë gjë. Faleminderit.